kur Alianca Kuqezika shtri fushatën e saj në mbarvendin që shqiptarët i thonë jo vetë deklarimit fetar dhe etnik nga jugu i Shqipërisë, Partia Mega e minoritetit grek bën thirrje për pjesëmarrje masive në regjistrim. Kryetari i partisë Kristaj Kiço, duke sulmuar ata që sipas tij po përpiqen të devijojnë procesin, i bën apel popullsisë me origjinë greke që të shprehin lirisht identitetin e tyre. Regjistrimi i popullsisë është një proces shumë i rëndësishëm. Ne, pavarësisht përpjekjeve që janë bërë nga faktor të ndryshëm për të devijuar këtë proces, i bëjmë thirrje gjithë popullsisë minoritare të shprehin lirisht identitetin e tyre në momentin që do bëhet regjistrimi i popullsisë. Kreu i Partisë Mega ka reaguar edhe për zgjedhjet e 31 korrikut në komunën e Finishit, duke akuzuar përvjedhjet të votave Partinë Socialiste dhe aleatën e saj Partinë Bashkim për të Drejtat e Njeriut. Kryetari Megas deklaron se partia e tij është fituese në këto zgjedhje dhe se këtë vendim pritet të japë edhe kolegji zgjedhor.